Record for my bro. Thank you very much. Nice to meet you. Dhe tani e ka radhën Butterfly Park. Do shikojmë flutrat, këtë procesi i flutrave e të duja të rëgë. Mala dhe mango juice. Ata botat e përravlave që unë plot me lule, me flutra, me kështu duket e njejta. Such beautiful. Frallino in mezzo alle farfalle! Gigante! È venuto un'altra mano, vecchio. È un gigante, duket sikur s'ke kur gjose. Këtë vaj, hiko. Shiko se ka. Does a bite. Gigante. Duken si karamele. Edhe pastaj hapet ajo edhe bëhet super. Këtu që duken si ta kuptoni edhe sa të ndaj janë. Si bim, nuk është bim, por janë sa insekte që quhen walking stick. Steak. Ka bërë për në nëshkë. Shikoni sa e bukur është kjo. Kam një shok. Super. Kurse ky është krimbi para se të bëhet flutur. Është para kështu, pastaj bëhet kështu, edhe pastaj bëhet flutur. Sa të bukur këta, kokun. A i mbani mend Pokemonët? Që ishte Caterpillar, si chiamava il Caterpillar Metapod. Është e njëjta. Po hym ke Monkey Forest. Edhe këtu bosset janë më mundet.
Nuk duket në video, sepse po bëj video me GoPro, e kam galegjantin e GoPros, që është e verdhe dhe duket si banane. Edhe i kam këtë majmunat për mrapa se duhet të po marrin GoPro tani. Kjo këtu. Ka një atmosferë s'di si ta them, shumë wild. Edhe në qëfëse vendi nuk është si thosh një jungle, po atmosfera që nuk e ti ndjesh në kontakt me natyrën, këta pemët kështu, duket si Tarzani. Tani të bëjmë një provë. Ke gjithë kartelet thënë mos i shikoni majmuna në sy sepse të ashtu. Po Kristiani nuk ka frikë dhe do t'i tregojnë që ai është mbreti majmun. Guardali in faccia, Cri. Oh, il bimbo. Vai, Cri. Tregoja kush është majmuni më i fortë. Siete in stallo, vecchio. Mbaroi barazim, nuk fitoi asnjëri. Chi ha vinto, Cri? Sparo. I kam mësu dy lafe dhe i përmendë gjithmonë ato. Stai. Ik ga even zwaren. Ja, voor mij. Leuk. Po ikim tulli me një vend tjetër se na ka se basat na kam përzër. Oh, and here could button. Really? Yeah. You bite you again.